رحمن رحمن ساعدني يا رحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Të nderuar vëllezër, motra dhe miq, ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja qoftë mbi ju dhe mëshira e Allahut dhe bekimet e tij. Jemi në vazhdim të zhvillimit të projektit të librave. Jemi në vazhdim të playlistës që trajton intervista dhe podcaste bashkëkohore nga tema të ndryshme mbi fen dhe mbi realitetin. Dhe sot inshallah do të trajtojmë një intervistë prej kanalit Think Bricks, e cila ashtu si në videon e mëparshme trajton çështje të gjeopolitikës botërore bashkëkohore, dhe po ashtu si kjo do të jetë edhe videoja e ardhshme inshallah. Pra 3 video rresht njëra mbas tjetrës do të jenë intervista që i përkasin këtij kanali. Dhe kjo është një alternativë e cila nuk paragjendet shumë shpesh e përhapur në realitetin ton ku jetojmë. Për këtë arsye ka nevojë që dikush të kontribuojë për njohjen e kësaj narrative krahas asaj zyrtare. Pika parë për sot thotë: më saktë titulli i videos së sotshme është i lidhur me summitin e BRICS në Brazil të vitit 2025. Dhe kemi 2 të ftuar, ndryshe nga intervistat e mëparshme ku ka pasur vetëm nga një të ftuar që përmblidhet dhe përkthehet në shqip. Pika parë thotë: hap emisionin e kanalit Think Bricks, drejtuesja Anastasia Likhasheva, dhe prezanton 2 të ftuarit e saj lidhur me temën e mbajtjes së summitit të BRICS për vitin 2025 në Brazil, vend antar dhe themelues i organizatës. Pika 2 prezanton zotin Marco Fernandez, një nga përfaqësuesit e Këshillit Civil të BRICS, po ashtu punonjës si korespondent special i Brazil de Fato në Rusi, dhe zotin Feliciano Guimaraes, kërkojmë falje në rast se emrat e ndonjërit prej të ftuarve ose dhe drejtuesve si shqiptojmë gabim, i cili është një drejtor akademik dhe kërkues me përvojë në Cerbi, pra the Brazilian Center for International Relations, ose Qendra Braziliane për Marrëdhëniet Ndërkombëtare. Pika 3 e fillon intervistën me një hyrje ku përmend që Brazili në vitin 2025 ka marrë presidencën e BRICS dhe ka pasur gjithsej vetëm 6 muaj kohë në dispozicion për të përgatitur summitin e organizatës, ku ka pasur shumë njerëz që kanë qenë skeptik për rezultatin e pritur, por se shumica e politikanëve kanë deklaruar që summiti ishte i suksesshëm mbasi u mbajt, dhe më pas i pyet për mendimin e secilit prej tyre rreth kësaj. Pika 4 përgjigjet i pari Marco, duke thënë se Brazili ka njoftuar për evenimentin në shkurt. Për këtë arsye koha totale ishte më pak se 5 muaj për përgatitje. Po ashtu organizata është zgjeruar me antar të rinj, 10 antar gjithsej, pavarësisht se Arabia Saudite është edhe brenda edhe jashtë për momentin dhe kishte pak vështirësi për t'i përfshirë të gjithë siç duhej, por mendon se në fund ishte i suksesshëm. Pra, organizata është themeluar nga 5 vende, inicialet e emrave të së cilëve janë ato që formojnë emrin e organizatës. Pra, Brazil, Russia, India, China and South Africa. Brazil, Rusi, Indi, Kinë dhe Afrikë e Jugut. Ndërkaq, ka edhe vende të tjera të cilat janë antarësuar ose që mund të jenë kandidate për t'u antarësuar, qoftë në formë të plotë ose në ndonjë prej institucioneve prej së cilave përbëhet organizata e BRICS. Dhe për këtë arsye përmendet që nuk janë më vetëm ata antarët themelues, por ka dhe antarë të tjerë tashmë. Po ashtu ka dhe antarë të cilët kanë kërkuar të antarësohen, ndoshta dhe janë antarësuar, nuk jam i sigurt në lidhje me këtë informacion, dhe që më pas janë tërhequr nga pjesa e antarësimit, siç është rasti i Argjentinës, që do të përmendet edhe më pas gjatë intervistës. Më pas, po ashtu që në ditën e parë të summitit,
Trump njoftoi që do të vendoste tarifa për vendet anëtare të BRICS. Pra ka pasur edhe tentativa të jashtme, përveç vështirësive të brendshme, që kanë çuar në një vështirësi të mëtejshme për organizimin e samitit. Pika 6. Ka pasur edhe elemente të tjera që kanë ndikuar në vështirësinë e përgatitjes së samitit, por mendoj, thot, që ka shkuar mirë, janë bërë marrëveshje të rëndësishme në fusha të ndryshme, veçanërisht në atë financiare, dhe vazhdon të ketë akoma diskutime në presidencën e Brazilit dhe besoj se do të ketë akoma deri në fund të vitit. Pra një vit është kozjatja e presidencës së një vendi për BRICS dhe më pas presidenca e kalon një vendi tjetër antar. Po ashtu, çdo vend ka mundësi të përfitojë nga marrëveshjet financiare, duke përfshirë edhe ato që sapo janë antarësuar, pra nuk ka rëndësi është i vjetër apo i ri, veçanërisht Egjipti dhe Etiopia, pra dy vende të rëndësishme afrikane, të cilat kanë shfaqur pakënaqësi ndaj Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe nuk çuditemi, shumë vende duhet të kenë pakënaqësi ndaj këtyre lloj institucionesh. Pika 8, po ashtu diskutua rreth dedollarizimit, rreth tregut global të drithrave, edhe rreth shumë temave të tjera të rëndësishme, gjë që përgatit terrenin për presidencën e Indisë në vitin e ardhshëm. Pra i bien në 2026, sepse intervista është mbajtur në 2025, që do të thotë në vitin që ne jemi aktualisht, po bëjmë këtë përkthim. Pika 9, më pas shprehet Feliciano që bie dakord me Markon, që kishte vështirësi, pasi zakonisht evenimente të tilla mbahen afër fundit të vitit. Ndërsa ky ishte i përshpejtuar. Pika 10, po ashtu bie dakord që në fund rezultoi i suksesshëm. Pika 11, po ashtu tregon që Brazili ka organizuar 3 evenimente të mëdha në një kohë shumë të shkurtër në të njëjtin vit, dhe kuptohet që kjo është një gjë për të vlerësuar. E para, konferencën e G20. E dyta, COP30, që faktikisht është në nëntor të 2025, pra i bie mbas organizimit të samitit të BRICS dhe samiti i BRICS. Pra sipas renditjes, samiti i BRICS-it ka qenë përpara COP30-s. Pika 12, për BRICS, evenimenti i COP30 konsiderohet për Brazilin, evenimenti i COP30 konsiderohet më me përparësi dhe me më shumë vështirësi se sa BRICS, pa e nënvlerësuar BRICS-in. Pra ka edhe një lloj renditje tjetër në varësi të vështirësisë së përgatitjes përveç se kronologjisë dhe rëndësisë. Pika 13, gjithashtu presidenti i Kinës, Xi Jinping, mori pjesë vetëm tek aktiviteti i G20 dhe nuk mund të rivinte në Brazil në një periudhë të shkurtër kohe sërish. Pika 14, po ashtu Brazili duhet të organizonte disa vizita të tjera të rëndësishme menjëherë pas BRICS. Në pas pika 14, po ashtu Brazili duhet të organizonte disa vizita të tjera të rëndësishme menjëherë pas BRICS. Pika 15, po ashtu prezenca e disa vendeve të reja si Indonezia, Irani e tjerë e ndryshonin pak situatën, sidomos duke ditur që ngjarjet mes Iranit, Palestinës dhe Izraelit janë çështje shumë delikate dhe me qëndrime të ndryshme midis disa antarëve të BRICS dhe janë tema jo shumë të ndjeshme për Brazilin, krahasuar me rajone të tjera të botës më të afërta me zonën e konfliktit, pra sepse Brazili është goxha më larg. Faktikisht, qëndrimet ndërmjet antarëve të BRICS ngjajnë deri në një masë të madhe në raport me konfliktin Palestinë-Izrael. Ngjajnë në aspektin që Izraeli është fajtor dhe është duke gabuar, por nuk ngjajnë në mënyrën e zgjidhjes së konfliktit, për arsye se shumica e vendeve të BRICS e njohin Izraelin si shtet dhe kërkojnë thjesht që të njihet dhe Palestina si shtet dhe të themelohet realisht, të ketë një paqe të vazhdueshme ndërmjet dy vendeve dhe Izraeli të qëndrojë në kufijtë e vitit 1967. Ndërkaq, për sa i përket Iranit dhe vendeve muslimane, shumica e tyre janë kundër njohjes së Izraelit. Pra janë pro çlirimit të plotë të Palestinës dhe zgjidhjes me një shtet, vetëm me shtetin palestinez, dhe kjo është ajo që edhe ne nga kjo distancë që shikojmë ngjarjet,
Ne lutim Allahun që të ndodhi sa më shpejt dhe të kthehet rajoni në normalitet dhe bota gjithashtu në normalitet. Inshallah në vazhdim të këtyre videove në këtë rubrikë do të caktojmë edhe disa video që e shpjegojnë pak më mirë realitetin bashkëkohor, gjëra që kanë të bëjnë me sektin sionist, me veprimtarinë e tij, me historinë e tij, me besimin e tij, me mjetet që ai zotron, me rrezikun që shkakton për njerëzimin dhe me qëndrimin që duhet mbajnë jo vetëm muslimanët, por edhe gjithë njerëzit e botës në lidhje me problemin e sionizmit. Por se kjo do të mbetet për një moment të dytë, sepse tani jemi në fazën ku po prezantojmë disa elemente bazike dhe bashkëkohore në lidhje me qytetërimet e ndryshme që janë prezente në botë. Dhe nëse flasim për Brazilin që e kemi marrë për të trajtuar sot, ai bën pjesë dhe mund të jetë ndoshta edhe udhëheqës në të ardhmen i polit katolik të botës, pra që është një prej degëzimeve të fesë krishtere. I përhapur kryesisht në Amerikën Latine, por edhe në Europën e Jugut, kryesisht ndoshta edhe një pjesë të Europës qendrore. Më pas, pika 16, Irani, pavarësisht përpjekjeve për ta ndryshuar këndvështrimin shumë vjeçar të vendeve të tjera të BRICS, për zgjidhjen me 2 shtete dhe për njohjen dhe themelimin e plotë të shtetit të Palestinës, nuk e ndryshoi dot qëndrimin e përgjithshëm. Pra Irani ka këmbgulur tek qëndrimi vet për njohjen vetëm të shtetit të Palestinës dhe anullimin e njohjes së shtetit të Izraelit dhe zgjidhjen me 1 shtet, pra për anullimin e shtetit terrorist izraelit në tërësi, dhe këtu pavarësisht se ne jemi sunit dhe qeveria iraniane është shiite, por se aprovojmë propozimin iranian. Më pas, pika 17, kjo ishte diçka e re për BRICS, dhe normalisht antarët e rinj mund të bëjnë lirshëm të gjitha propozimet e tyre për gjëra të ndryshme, por në fund të ditës duhet ta pranojnë idenë që më shumë duhet të përshtaten me thelbin e BRICS, sesa të ndryshojnë gjëra prej organizatës. Pra, ky është qëndrimi i Brazilit dhe besoj edhe i shumicës së vendeve anëtare. Pika 18, të gjitha çështjet për gjeopolitikën, ndryshimet klimatike e tjerë janë diskutuar me sukses dhe janë pasqyruar në dokumentin përfundimtar. Pika 19, një vëmendje të veçantë, Brazili po ja kushton çështjes së dedollarizimit, kryesisht lidhur me tregtinë brenda vendit, por duke anashkaluar disi debatin publik lidhur me këtë për momentin. Pika 20, po ashtu Brazili më në fund arriti mbështetje të plot nga ana e Kinës dhe Indisë për reformën në Këshillin e Sigurisë. Pra që nuk kupton një reformë të lidhur me Këshillin e Sigurisë brenda Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Nuk e di me detaje se çfarë nuk kupton kjo reformë nga ana e Brazilit, por ajo që mendoj dhe që kam dëgjuar edhe nga analistë të poleve të tjera të qytetërimeve të botës, është që mendoj që kërkohet zgjerimi i Këshillit të Sigurimit duke përfshirë edhe anëtar të tjerë përfaqësues të këtyre qytetërimeve, dhe nëse është kështu, edhe unë do të isha pro këtij veprimi. Dhe njëkohësisht, një element tjetër shumë i rëndësishëm është heqja e vetos. Nuk e di nëse Brazili ka propozuar këtë gjë, por gjithashtu do të isha i mendimit që edhe kjo duhet të aplikojë me patjetër për të pasur një rol më efektiv të kësaj organizate ndërkombëtare dhe për të ndikuar më pozitivisht në ngjarjet e rëndësishme në botë. Si thua aty po çalon me atë që mund ta shikojë edhe njeriu më i thjeshtë, jo vetëm ata që janë të thelluar në çështjet juridike dhe në çështjet që kanë bërë me botën. Më pas, pika 21, e pyet intervistuesja Markon nëse dëshiron të shtojë diçka. Pika 22, ai përmend se këtë vit kishte diçka të veçantë që mori pjesë edhe shoqëria civile zyrtarisht për BRICS. Pra, bëhet fjalë për organizatat jo fitimprurëse dhe jo qeveritare. Përveç vetë përfaqësuesve për shembull të qeverive. Pika 23, rreth 10 këshille morën pjesë dhe dikush pati edhe mundësinë të mbante fjalim për audiencën. Pika 24, intervistuesja shpreh opinionin e vet gjithashtu që BRICS është për njerëzit në përgjithësi dhe jo vetëm për udhëheqësit e vendeve,
ndaj e konsideron vendim të mirë për shirjen e shoqërisë civile në këtë eveniment. Edhe unë personalisht jam dakord me opinionin e saj. Pika 25, ndërhyn Feliciano dhe thot që duhet të ketë edhe më shumë pjesëmarrje të shoqërisë civile në evenimentet të ardhshme dhe që BRICS duhet ta përmirësojë më tej këtë aspekt. Edhe këtu bie dakord me folësin. Pika 26, intervistuesja kalon te kërcënimi i Trump lidhur me tarifat ndaj vendeve të BRICS dhe citon fjalën e presidentit Lula të Brazilit, ku thot bota ka ndryshuar, nuk kemi më nevojë për një perandor, jemi vende të pavarura. Më pas shtron pyetjen nëse sulmet e Trump e kanë bërë BRICS më të bashkuar. Pika 27, përgjigjet Marko se Kina e ka kuptuar këtë gjë që në presidencën e parë të Trump dhe ka marrë masa që të mos jetë e varur në asgjë nga Amerika, sidomos në fushën e çipave. Pra gjëra që kanë të bëjnë me teknologjinë edhe me elementet kryesor mbi të cilat po zhvillohet revolucioni i 4 industrial që ka lidhje me inteligjencën artificiale dhe robotikën. Normalisht po ti je i varur nga dikush që nuk ta do të mirën në këtë gjë, do të thotë që do të çalosh në një formë shumë të theksuar dhe shumë të padëshiruar gjithashtu. Më pas, pika 28 shton që ajo që Trump po bën për vendet e BRICS tani është ajo që ai ka bërë për Kinën në 2018, pra po stimulon pavarësimin e vendeve prej Amerikës. Dhe në këtë aspekt unë personalisht kam dyshimet e mia nëse Trump këtë gjë po e bën pa dashje apo po e bën qëllimisht. Mund të them që 60% ose 70% anoj nga ideja që po e bën qëllimisht dhe 30 ose 40% anoj nga ideja që po e bën pa dashje. Pika 29, kështu ai e falenderon Trumpin që e lehtësoi atë për të cilën njerëzit e këtyre vendeve luteshin, pra që organizata të forcohej gjithnjë më shumë në të gjithë parametrat e veta dhe të hedhë shikimin për hapat e së ardhmes. Pra, këto lloj elementesh për mendimin tim janë në kundër interes të sionistëve, për këtë arsye kjo mund të jetë në përputhje me ata që mendojnë që Trump nuk është në linjën e tyre, nëse kjo është një gjë që nuk është akoma e qartë dhe inshallah do të kuptohet me kalimin e kohës. Më pas pika 30, këtë element intervistuesja e ilustron me vizitën e programuar të presidentit Putin dhe të presidentit Modi në Kinë, ndërkohë që vizita e fundit e këtij të fundit ka qenë në 2019. Pra presidenti i Indisë ka vajtur para 7 vjetësh i bie për herë të fundit në Kinë pothuajse. Pika 31, ajo gjithashtu përmend ndërrimin e udhëheqësit të Brazilit dhe zgjedhjet e vitit 2026, si dhe disa qëndrime jo shumë pro-amerikane që po shfaq presidenti aktual Lula, dhe pyet Felicianon nëse bëhet fjalë për tendencë për pavarësim apo thjesht ka filluar fushata zgjedhore para kohe. Pika 32, përgjigjet se Trump është zemëruar pse shoku i tij Bolsonaro iku nga pushteti. Pika 33, tregon se ai ndodhet aktualisht në arrest shtëpie dhe në nënhetim për organizim të një grushti shteti kundër presidentit të zgjedhur demokratikisht Lulas, dhe gjasat janë që do të burgoset për disa vite. Pika 34, Trump shpreson që duke mbështetur Bolsonaron dhe të afërmit e tij, do të ndrojë qeverinë në Brazil dhe kështu do të distancohet disi nga BRICS, qoftë edhe duke mos u shkëputur nga organizata, por të paktën duke u orientuar në politikën e jashtme më shumë në drejtimin perëndimor. Pika 35, Brazili momentalisht tërhiqet nga Amerika nga njëra anë dhe nga Kina dhe nga BRICS nga ana tjetër, pra i merr si dy elemente të veçanta folsi, pra veç Kinën dhe veç BRICS, ndonse to lidhen me njëra tjetrën. Dhe thot, kështu që sa më shumë Trump të ashpërsohet me Brazilin, aq më shumë kjo do ta shtyjë Brazilin të afrohet me polin tjetër, edhe pse kjo do të dojë kohë. Pika 36, Amerika i ka vendosur deri tani 50% tarifa Brazilit dhe kjo padyshim do të ndikojë që eksportet mes dy vendeve të pakësohen. Pika 37, njëkohësisht Brazili ka marrë borxh Amerikës dhe duhet kohë të shkëputet varësia. Pika 38,
njëkohësisht Brazili ka një raport të veçantë me Rusinë. Pika 39 thot ne blejmë naftë nga Rusia, por e kemi mundësinë për shkak të presionit të sanksioneve ta blejmë edhe nga Amerika, pra të zëvendësojnë furnitor. Pika 41 ne nuk mund të zëvendësojmë Rusinë me asnjë vend të botës në këtë gjë, pasi askush nuk na furnizon dot me sasinë pika 40, ndërkohë ne nuk mund të shkëputemi dot te fertilizuesit, pasi furnizohemi 90% nga Rusia dhe bujqësia braziliane do të hynte në krizë përndryshe. Pra normalisht aty u kërkoi të shkëputen nga Rusia mundësisht për çdo gjë, si pjesë e sanksione që Trump ka dhënë, ose më saktë qeveria amerikane, se këto kanë filluar që para periudhës së Trump. Ndërkaq, thotë që tek nafta mund të shkëputemi, qoftë pjesërisht ose plotësisht, ndërsa tek fertilizuesit është e pamundur dhe se kur të duam të shkëputemi. Pika 41, ne nuk mund ta zëvendësojmë Rusinë me asnjë vend të botës në këtë gjë, pasi askush nuk na furnizon dot me sasinë e kërkuar dhe kjo tregon se sa të vështira po bëhen marrëdhëniet me Amerikën. Më pas, pika 42, sa më shumë që shtohet presioni amerikan, aq më shumë shtohet edhe mbështetja për Lulan në vend, sidomos te votuesit e pavendosur. Pika 43, intervistuesja vë në dukje që Bolivia, pra vend kufitar me Brazilin, dhe mu në zemër të Amerikës së Jugut, thotë Bolivia ka fituar statusin e vendit bashkëpunëtor të BRICS, ndonse në garën qeveritare ka vetëm 2 kandidatë të orientuar nga perëndimi dhe pyet nëse zgjedhjet në Bolivi mund të ndikojnë te uniteti i Amerikës Latine. Pika 44, përgjigjet Marko se ndoshta është edhe pak faji i krahut politik të majt në Bolivi me metodologjinë e akuzave, që i hap rrugë më shumë të djathtës atje, sidomos edhe me mbështetjen amerikane, që të fitoj zgjedhjet, edhe pse kandidati i cili deri tashmë është në avantazh, nuk ka deklaruar qartësisht që do të shkëputet tamam nga BRICS. Pra këto partitë e majta dhe që pretendojnë të jenë me karakter përparimtar në Amerikën Latine janë të orientuara kryesisht nga Rusia dhe Kina më tepër, dhe rrjedhimisht edhe nga organizata e BRICS-it tashmë në këtë kohë, ndërkohë që më herët kanë qenë më shumë të orientuara nga Bashkimi Sovjetik në kohën e luftës së ftohtë. Ndërsa partitë e krahut të djathtë konsiderohen ato që të paktën e deklarojnë veten si më konservatore, mirë po në të njëjtën kohë janë të lidhura më së shumti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Perëndimin në përgjithësi. Megjithatë, tashmë ato nuk mund të quhen më që e ruajnë traditën ashtu siç duhet ta bëjnë nga aspekti teorik, as aty dhe as në vendet të tjera, por se kjo është një temë tjetër që ka të bëjë me realitetin aktual të gjeopolitikës botërore. Më pas, pika 45, ne vendet e Amerikës Latine e kemi këtë problemin e mos bashkëveprimit me njëri tjetrin dhe renditemi si rajoni më pak i integruar i botës, madje edhe mbrapa vendeve të Saharas dhe kjo ka nevojë të ndryshohet. Pika 46, kryesisht kemi probleme infrastrukture të lidhjes mes vendeve të kontinentit. Pika 47, njëkohësisht duhet ta diversifikojmë eksportin, tek i cili kryesisht kemi lidhje me Amerikën, Rusinë dhe Kinën, prej së cilave gjithashtu importojmë. Kryesisht raportin tregtar Brazili e ka me këto 3 vende. I bie që nëse shkëput marrëdhëniet me ndonjë prej këtyre, do thotë që ka shkëputur me çdo që ti shkëpusi, ka shkëputur një pjesë të rëndësishme. Më pas, pika 48, ne kemi pas zhvilluar projekte të ngjashme me Kinën për kontinentin ton, madje edhe në Afrikë në vitet 2000 deri në 2010 të financuara kryesisht nga Banka Kombëtare e vendit. Ajo çfarë po bën Kina momentalisht në Azi në veçanti, është që po ndërton infrastrukturën e vendeve të tjera, për shembull rrugë, hekurudha, porte etj, në mënyrë që ato të shërbejnë edhe asaj vetë për zhvillimin e tregtisë me vendet e tjera. Qoftë si rrugë kalimi nëpër ato vende ose qoftë për të mbërritur tek ato vende mallrat kineze. Dhe kjo normalisht ka përfitim për të dyja palët, dhe për Kinën dhe për vendet të cilat po zhvillohen nga këto projekte.
Brazili ka pas bërë diçka të ngjashme me këtë veprimtari në fillim të viteve 2000, por se kjo ka hasur pengesa rrugës. Pra, Brazili domethënë mund të ishte kthyer në një zhvillues të madh për gjithë kontinentin, nëse kjo veprimtari do të vazhdonte në mënyrë të suksesshme deri në sot. Më pas, pika 49. Më pas, problemet që ndodhen me qeverinë dhe akuzat ndaj Lulas quan në ndërprerjen e këtyre projekteve jashtë vendit dhe ndalimin e bankës kombëtare që të financonte të tilla projekte. Sipas ngjasave, duket se kur ka pak gjurmë sioniste në këtë mes. Pika 50. Këto ngjarje na lanë shumë mbrapa në aspektin tregtar. Pika 51. Nëse ne në Amerikën Latine nuk fillojmë të bashkëveprojmë, do të kemi shumë vështirësi për të zgjidhur problemet, sidomos për të rezistuar presionit amerikan dhe për të mbajtur lidhje të shëndetshme me BRICS. Pika 52. Ne sapo kemi humbur Argjentinën nga antarësimi në BRICS, kemi vendosur veto, mendoj gabimisht, për Venezuelën, tani mund të humbasim edhe Bolivinë dhe ngelemi kështu vetëm ne dhe Kuba. Pika 53. Feliciano shton se Bolivia e ka pak të vështirë të shkëputet nga varësia nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, pasi ka një krizë likuiditeti dhe i duhen dollar për zhvillim importi. Pra i duhet thjesht para e cash momentalisht në urgjencë. Pika 54. Në këtë rast, ndonë nëse njëri kandidat është haptazi kundër BRICS, ndërsa tjetri nuk dihet saktësisht, në të dyja rastet ka mundësi që Bolivia të shkëputet nga BRICS, sepse mundet që FMN-ja t'ia vendosi si kusht këtë gjë për ta ndihmuar. Pika 55. BRICS ka mangësi në fushën e financimit deri tani dhe ka nevojë të jetë një fond për raste të tilla nevoje për vendet anëtare dhe jo. Pika 56. Nëse Bolivia do të vendoste të distancohet nga BRICS, ky do të jetë për të një gabim strategjik si ai i Argjentinës. Pika 57. E pyet intervistuesja Markon se cili është roli i NDB-s, pra New Development Bank, ose Banka e Re e Zhvillimit, e njohur ndryshe si Banka e BRICS në vitin e saj të 10 pas themelimit. Pika 58. Përgjigjet se kjo bank tashmë është gjithmonë më tepër në qendër të vëmendjes, sidomos duke pasur parasysh procesin e shumë diskutuar të dedollarizimit. Pika 59. Ka pasur disa vende të reja që janë antarësuar në këtë lloj institucioni, si Algjeria, Uzbekistani, Kolumbia dhe të tjera që janë në pritje. Pika 60. Irani ka kërkuar me këmbgulje që të bëhet pjesë, por nuk i është mundësuar. Pika 61. Zakonisht vendet duan të bëhen pjesë që të përfitojnë fonde, ndërsa Irani ka ofruar fonde dhe nuk është pranuar ende, sepse është i sanksionuar nga Shtetet e Bashkuara dhe kjo ndikon tek aktiviteti i bankës. Pika 62. Pra problemi më i madh për momentin është se banka është e varur nga Wall Street, pra nga bursa e New Yorkut, që i bie nga BlackRock, e cila është një kompani që sipas gjasave është e menaxhuar nga sionistët dhe që nëpërmjet saj arrihet të ndikohet në tregjet botërore dhe në fuqinë e parave etj. Dhe ka nevojë të bëhet më e pavarur. Pika 63. Në të bëjnë pjesë Kina, që renditet e para në prodhim dhe fuqi blerëse në botë, po ashtu India e treta, Rusia e katërta, Brazili i shtati, Indonezia rrugës e teta, dhe ndoshta me ndonjë politikë të investimit me fondet publike mund të arrihet kjo lloj pavarësie në një shkallë më të kënaqshme. Pika 64. Në çdo samit të BRICS, udhëheqësit e vendeve anëtare përsërisin që duhet të forcohet NDB, domethënë New Development Bank, por pa u zgjidhur problemi i natyrës së furnizimit të NDB me fonde, nuk di se si mund të rregullohet ky problem. Patjetër gjë është të flasësh për një çështje që nga ana teorike të thuash që okay, kjo gjë do bër, dhe tjetër gjë është të bësh veprime konkrete për ta realizuar atë. Pra ndryshon ajo që është dëshirë nga ajo që është punë për të bërë realitet ajo dëshirë. Pika 65.
e pyet intervistuesja Felicianon për konferencën rreth ndryshimeve klimatike dhe masave për rregullimin e tyre. Pika 66 përgjigjet që konferenca COP30 do të mbahet në qytetin Belem në Amazon me rreth 2 milion banor dhe me disa probleme ekonomike dhe sociale. Pika 67 ka pak vështirësi organizimi, sepse që kur është njoftuar lajmi, hotelet i kanë 4 fishuar çmimet dhe kjo ndikon që disa prej vendeve pjesëmarrëse të ngurojnë. Pika 68 qeveria po negocion me hotelet për t'i ulur çmimet dhe ne ndoshta personalisht shkojmë edhe në kamping atje, me që s'kemi qenë që prej kohës së gjimnazit, por nuk është shumë e rehatshme të rrish në natyrë në Amazon me mushkonjat që karakterizojnë vendin. Pra këtu është duke bërë shaka, domethënë i intervistuari, duke vënë në ironi një dukuri negative që shfaqet në vendin e tij, domethënë që duan të përfitojnë dhe të tregojnë një lloj pangopsie një pjesë e njerëzve që janë të fushës së biznesit, atë hotelerisë. Unë gjej rastin që të vënë dukje që kjo lloj dukurie shfaqet edhe në botën islame për fat të keq, dhe rasti më i keq i kësaj që unë di është rasti i hoteleve në Mekë dhe në Medinë në kohën e Haxhit në Arabi Saudite, të cilët në vend që në atë kohë i bëjnë nder njerëzve që po vinë për adhurim dhe të fitojnë sevape, por i rrisin çmimet akoma më shumë. Pra, supozohet që në atë kohë duhet i ulin dhe jo t'i rrisin në mënyrë që t'ia lehtësojnë çdo gjë pjesëmarrësve në këto rituale të shenjta. Më pas, pika 69, megjithatë shumë ministri po përpiqen, po punojnë për zgjidhjen e këtyre problemeve dhe një organizim sa më të mirë të evenimenteve, ndoshta edhe duke i transferuar disa pjesë të tyre në qytete të tjera, siç zakonisht bëjnë në Rio de Janeiro, duke pasur më shumë hotele. Është e mundshme që një pjesë e aktiviteteve të mos zhvillohen në Belem, por të zhvillohen në Rio ose në vende të tjera. Pika 70, personalisht mund të them që pritshmëritë e mia për G20 dhe BRICS kanë qenë më të larta se sa ato që kam për COP30, por se shpresojmë që në fund çdo gjë do të shkojë mirë. Pika 71, intervistuesja i falenderon të ftuarit për pjesëmarrjen dhe i fton për analiza të tjera të çmuara në të ardhmen në kanal dhe pastaj e mbyll emisionin. Dhe përpara se ta mbyllim dhe ne videon e sotshme, unë dëshiroj të bëj një të cek, një dukuri të vogël që Shqipëria prej kohësh pretendon që të bëhet antare e Bashkimit Evropian. Dhe Bashkimi Evropian është një organizatë me karakter ndërkombëtar ekonomik që fokusohet kryesisht te kontinenti evropian, nuk është aleancë ushtarake si puna e NATO-s, por se ka të bëjë me aspektin ekonomik. Edhe BRICS është një organizatë me karakter ekonomik që përfshin vende të pjesës tjetër të botës që përpiqen të dalin nga ndikimi perëndimor, nga ndikimi sionist, mund të themi. Dhe nuk është me karakter ushtarak, siç është për shembull Traktati i Shangajit ose organizatat të tjera që janë në formime sipër. Ndërkaq, Shqipëria prej kohësh kërkon që të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian dhe nuk është bërë akoma. Madje për të çuditur për çdo shqiptar të thjesht është që në këtë moment që ne jemi të vetëdijshëm, ne që jetojmë në këtë vend, që ky vend është në një krizë që nuk ka qenë ndonjëherë dhe që popullsia është duke u arratisur nga vendi, pikërisht në këtë kohë hapen negociatat me Bashkimin Evropian, që kjo stonon. Pra, në momentin që ne bie më poshtë, negociatat hapen. Po ndërkohë jemi akoma në pritje. Dhe mua personalisht më duket se kur Bashkimi Evropian është duke u shpërbër në krahasim me gjendjen që ka qenë më përpara, që ka qenë më mirë nga ç'është tani. Dhe është realisht për të marrë konsiderat dhe për të diskutuar a duhet realisht të bëhemi pjesë të Bashkimit Evropian apo jo. Ndoshta po, ndoshta jo. Situatë të ngjashme ka pasur dhe Turqia, por besoj për arsye të ndryshme nga arsyet e Shqipërisë. Dikush mund të thojë që kjo ka të bëjë me faktin që të dyja vendet janë vende që deklarohen si me shumicë popullsie muslimane dhe kjo ndikon negativisht. Në rastin e Turqisë mendoj që kjo është arsyeja, sidomos për drejtimin që po merr qeveria turke duke fetarizuar vendin gjithmonë më shumë, por kjo nuk mund të thuhet e njëjta gjë për Shqipërinë.
sepse Shqipëria nuk është se po merr ndonjë drejtim islamik. Dhe pavarësisht që muslimanët po shtohen ditë ditës, sidomos njerëzit praktikant, mirë po nuk besoj që e pengon kjo Shqipërinë. Besoj që Shqipërinë e pengon projekti që këtu të bëhet Izraeli i ri në momentin që do të bjerë Izraeli aktual. Kjo është ajo që pengon Shqipërinë në të gjitha çështjet. Jo vetëm te puna e antarësimit në Bashkimin Evropian, por në të gjitha çështjet. Në çështjen që Shqipëria mbahet e pazhvilluar qëllimisht, ndërkohë që ka mundësi shumë të mira për të zhvilluar, në çështjen që imigracioni stimulohet në maksimum, në çështjen që nuk funksionon asnjë institucion siç duhet, në çështjen që ka probleme qesharake. Pra ky lloj diskutimi do mund të shtrojë po sikur Shqipëria për shembull të kthente shikimin nga BRICS dhe të kërkonte të bëjë një vend antar i BRICS. Kjo për momentin as nuk mund merret në konsiderat fare në nivel politik, sepse kuptohet që politikanët që ne kemi për momentin, figurat kryesore, janë të nënshtruara kokë e këmbë ndaj sionistëve, por se diskutimi shtrohet për popullsinë e thjeshtë, e cila ka një farë lirie mendimi, që nuk është e implikuar dhe nuk është e gjunjëzuar ndaj sionizmit. Pra BRICS-i mund të ishte një alternativë ndoshta edhe më e mirë se sa Bashkimi Evropian. Por unë alternativën më të mirë të mundshme, si nga aspekti ekonomik, si nga aspekti politik, si nga aspekti ushtarak, si nga aspekti i kulturës, traditës, edukimit edhe gjërave që kanë bën me shpirtin, unë do të isha i mendimit që Shqipëria do të duhet të përfshihet në polin islam, i cili është në formim e sipër inshallah dhe që do të formohet dhe do të marrë formë plotësisht ndoshta në vitet në vazhdim, ndoshta në dekadën në vazhdim, por shpresoj që të bëhet për një kohë sa më të shpejtë. Dhe mendoj që nuk do të ishte e nevojshme që të ishte as me Bashkimin Evropian dhe as me BRICS-in dhe as me NATO-n, as me traktatin e Shangajit, por të ishte pjesë e polit islam. Ndoshta kjo gjë nuk bëhet realitet asnjëherë, por se ne kemi të drejtë që të shprehim atë që mendojmë se është e duhura dhe njëkohësisht ta argumentojmë ata. Ndërkaq me këtë koment ne mbyllim videon e sotshme duke kujtuar shikuesit që të na ndihmojnë me nga një subscribe, like dhe share. I përshëndesim të gjithë. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk.